Më shumë se 100 banorë të 5 fshatrave të njësisë administrative mollas të bashkisë të kolonjës, prej 5 vitesh rrezikojnë jetën e tyre duke kaluar çdo ditë lumin Osum për shkak të shembjes së urës që lidh të fshatra. Banorët shprehen se në periudhën e vjeshtës dhe dimrit të kalosh në lumë është jetë e vështirë për shkak të prurjeve të ujit që mbulon edhe një kalim druri që ata kanë vendosur për të kaluar në të dy anët tek këtij lumi. Në 5 vjeçarin që nga rrëzimi i urës kanë marrë shumë premtime, shumë janë zotuar për këto fjalë, tashmë duket se i ka marr lumi Osum dhe ura është po njësoj. Fëmijët i marr zvarre që jetë matan, që vi që nga Korça, i marr të dy, njëri në kopsh, njëri në shkollë. Njëri është 4 vjeç, njëri është 12 vjeç. Desh kemi ren aty, desh më shpëtoj djalin a dorat, të më binte mund lumë, më bytësh. Kaq, ne nuk premtojnë edhe nuk na bëjnë asgjë, i shikojnë edhe fëmijët edhe asgjë s'bëjnë. Kjo urë po bën rreth 4-5 vjet që është dëmtuar. I kemi lajmëruar edhe nga bashkia, kanë ardhur edhe nga Tirana, inxhinierë që kanë matur e kanë kontrolluar, edhe këtu nuk po bëhet asgjë. Po të gjithë fshatrat janë rreth 100 banor. Të zonës e Ersekës plus fshatrat e Danglisë. Edhe fshatrat e Danglisë i lidh kjo urë. Bashkia vetëm premtime. Premtime na premtuan se i vjet brenda shtatorit është e bërë ura. Erdhën e matën, e nxorën më pak nga 30 metra pjesën e dëmtuar, do ta bëjmë. Edhe sot nuk është bërë asgjë. Kur bie rreshtet gjatë të periudhës dimrit, këtu njerëz bëhet fjalë se shkon tem në tej. Kjo urë ka qenë monument kulture. U shempë, që më në the pesën e shempur kjo kemze, u rinë dërtua, kjo, u shempë kemze më tanë. Ta një më 4 shkurt, plëson 4 vjetë që e shempur dhe s'ka vendor njeri. S'ka, po usë mure aty, disa aty dhe s'ka, si këndot. Po ra shi që vjen lumi, je izoluar. Ura e Orgockës ka një konstrukt qërpiqi, e ndërtuar plot 300 vjet më parë, si urlitse për karvane tregtar mes Përmetit, Korçës e Mëtej, por që pas dëmtimit të saj nga rreshtje dhe për drejtori rajonale të trashëgimisë kulturore, ura ka pësuar dëmtime të thella, ndaj dhe për këtë nuk mund të ndërryhet për rikonstruksionin e saj. Si pas drejtorit të kësaj drejtorie, Gjergji Koki, rindërtimi nga e para i kësaj ure ka një kosto shumë të madhe.